feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Vorrangige Aufgabe ist es, alle Ziele auszuschalten. Sturmgewehr hier. Ah, da, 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 da. LMG markiert. Hadi çatı yer sonunda kıtken ya. Ben sana onu. Okay. Achtung, ein feindlicher Trupp hat euch auf dem Schirm. Schon ohne aber Schiebscher. Schon wenn ich gehen, Bro. Ja, wir sind schon. Falsch springst du. Schon paar Lieder, so eine Kalle und ein paar Zewe. Wo war der? Bayer. Bayer. Sunt pe echipingă. Ce tău interesant, cor, deci ca spate. Cor, reci. Ce tău, cea? Ce tău, cor, lup. Po, shumë, shumë, shumë hapsin pa lup, është. është pa lidhe. Që, tonë këtë ndërtejes, vetë do pare kënë. Në që se më afrohen mu, që ata tipat. Shto për zënë. Unë hi, në hi për në që ato ndërtejs. Në në vëti. A vëtën të kushë shantë? Ha? Shantën. Hi është bëjtë. Që për i. Ata garant janë nëse në të Rohani në bounty janë. Ich empfehle euch die Sicherheitszone aufzusuchen. Musht në plejt atë jemë se plejt atë ju duen shumë. E, 32. Garant janë nisë. Hajde ju pëmë që ndërtesin. Feindliche Drohne aktiv. Rücke vor. Qa, e shonë ju vinë. Enemy UAV, wow. Ure mërën ka shrejt. Këtë kasha në unë shifë shakë. Ajde i bëmë nalë. Qëkoj në tate? Shit. Snipe. Tjetër kë në pëshëne? Ja. Po vjen qaj, po shkon qanej? Unterwegs! Po mua kam këshirë me mëse, në si të rritin. Po dhune mora snajpë tash. Qa të është, qëta është po mintin? Po shkon anej? Rukë hi e në fua! A mas ma mërmajnë që vesh një unë është? Ja, ja. Ja, unë pon! Unë pon me të farë... Qa të lishë në shtaj? A, të kanë po spotet, po. Po që kjo ka sile që nej. Ta shko, ka me mytje të kësha të. Po me helli që të jenë ty nejtë që të. Po jenë të bo bashka që. Apo vend teknika na? A shko në teknika motore? Jam kam këshyre në të mu. Jo, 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 kanë nytë. Jo, jo. Jo, jo, po i gëllë pëshet. E, e, qëtë gjithë të nartë është. Qëtë të nartë janë. A ta biti me qëtë më tërë, bre?
Navis me ik, që ane i ka kazalit. Qa. Hajde Manu, hajde. Ja, ma ma mësë shkësë kishin, se kanon të vetat. Ja, janë ka gjyë me asë smuka. Njone, e gjyë të një bume. Qëtë për bëllë mi janë? Das Gas nervt sich. Neue Sicherheitszone gefunden. Njone në fejë vërë shumë. Tukaro, pojtë. Hajde, pojtë, hajde. Jo, marova të i thuj me ke par snipe të leshët, as një down si në bënë. Snipe pa lidhe. Snipe ma i mirin, pa, pe i matë mirë është. Po, down si bënë. Që ku është? A, pe të thejo. Marova të i thuj. Të tash ka me orët ka na. Që të problemi? Që kushtaj? Hajde. S'kom pluma snipe të ma, keni pluma snipe? Hajde, hajde, kujtoj. S'kom pluma ma. Shajze. S'kom pluma ma, s'kom e s'ka me gjyt. Vëjtë sos një SMG. Ka garant të shopi ka një shku. Njone e këmë bërë down s'to, që se mëndesh me bërë këmi. Super shumë, majhë. Ne, si ti drekip, ti drekip, ti drekip, dy ekipe. Shkaj. Një ma snarve s'kele? Jo, vë. Qe, unë e kam. Li. Majhë zëti, majhë s'pa. Po, po, që se viti ja pa tje. Lese, e lash snojpin. Mare shto të kësh? Ah, pasen. Hier ist ein Panzerungsbeutel. Ske nëve, ske nëve, të tërat kemi. Na dhe me i në zonë, sa alës i në zonë. Feindliche Drohne über uns. Këtë që është s'pjen lodoti, vlo, arra lodoti, asë arra lodoti? Po, arra. Arra lodoti, po. Sa e të kënështë? Sa të ofër neve është, sa poshtë timin marat. Po, po, s'to ofër. Po, nonën e paketoshit më bësh bëja qivësha, ketë ekipit. Ketë ekipit ofën të përë. Ketë ekipit së përë. Jën një ashtë ndërtesit, nuk jem nara ndërtesit, jën qani nënë të majtë ka bëshat. Tonaut. Tjert knejt, mrapa. Në të dion. Du musst für deinen Wiedereinstieg kämpfen. Në kanë zonë gërshon. Ja. Në të dion kanë konë. Es ist keiner mehr zum kämpfen da. Bereit machen für Wiedereinstieg. Die Kämpfe sind vorbei. Jetzt ist es eine Geisterstadt. Unterwegs! Wir haben noch. Noch 24 aktive Feinde. Alle Ausdruckmitglied hat Freigabe zum Wiedereinstieg. Oh.
Ti e ma hajde marrë me trupin. Pa të boj. Vorrücken auf mein Zeichen. Bra. O, merrem. Einige Teammitglieder sind noch außerhalb der Sicherheitszone. Hat er nicht da? Hier ist ein Panzerungsbeutel. Stim hier. So war nämlich immer Nagica. Es kommt ja mal in so, ne? Çto e di që janë? Rykë hier in vor. Rykë vor. Çto bëli shumë? Pas e pas na e pas na le dron vis pas e rumoster. Po vente kush djotas? Verbündete Aufklärung online. Po. Feind Aktivität. Çto? Ne e ke komplet, ne tu i plan. Down shot and alt. No way. He's pushed live, hey. Fuck off, hey. Shkaj shky. Opa, qëm këtut. Kom pare me të bli. Rui, rui. Ata, qëtë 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 është mërja? Hajde, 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 hajde. Oh, nal. Shit. Nije ke përshë të ujë, së është dhe, së është dhe. Nuk është dhe. A shkërën të ujë janë e. Shkërën i drejtë, shkërën i drejtë. Lujnë i lujnë, lujnë i mësë asëni për mu heqë. Me qikëni. Kry. Hate përshë, hate përshë. Artan. Da unë joni. Një mënë një këmë bëtë down, një të e buri vajë. Ka dole kujtë, ka dole? Së se shtë këtë lejtë. Që të e ki? Rëjtë, pisë rëjtë kujtë. Kaj. Se ta fronë, ta ty ju në e gjuj. I një mrana? Mhm. Ka mina që të ofër neve, e ka mushket me mina. Që ke shpi? Shtujem. Unë jem ka të këshyri. Po të këshyri mos po të këcendi kësh për mi. Ja është ekipe. E shku të shkë kaç të përmasë. Kitë sola. Das Gas kommt näher. Neue Sicherheitszone wird markiert. Këtë mina kanë... Hëja na... Artan. Hajde push, hajde push, Artan. Hajde, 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 A mo ata kanë me dollë port, Artan. Arre që të jashtë. A ma qëtë anon, man. Qa e ma qëtë anon. S'kom... Nalje. San, muti s'kom. Edhe edhe. S'kom san. Solo, solo një, një dyrë. Më kujpe në mëtë. Sko sen qëtë. Të naltin, një katë më naltin. Mere. K
Ka nga zmas ka këta për qëta. Ja. Ma mirë me skarator, me raskeratorin me tek. Primi, e primi, primi. A ta raskeratorin me tolën e. Por mas mirë. O, dhe një. Shirat. Bravo. Bravo, bravo. Bravo. Браво, Дима. Браво, це була феноменальна генерація. Браво, ти вже він деймите. О, це газмос, я? Сум по фоль культа. Чо ж ти, Артан? А по те газмос? Jo, jo, më është farë që ato pancija që me jepë, më ke pështu, më ka pështu. E, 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 e